Përshëndetje të gjithëve, do të jemi bashkë me kushtet meteorologjike për sot dhe nesër sipas meteoalt. Orët e paradites do vijojnë të jenë në ndikimin e motit të kthjellë dhe temperaturave të larta në të gjithë vendin. Por duke u ofruar pasdites, pritet kalimi I vranësirave në të gjithë territorin e vendit. Më të dukshme vranësira do të jenë në zonat malore, por nuk priten rreshje. Parashikohet që gjatë natës vonë të ketë shtim të vranësirave në të gjithë zonën lindore të Shqipërisë, duke rrezikuar momente me pika shiu. Temperaturat e ajrit do të vijojnë të jenë të larta në mëngjes, por mesdita duke luhatur gjëra ditore nga 14 gradë Celsius deri në 34 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë dhe mesatare me shpejtësi 30 km/h nga drejtimi lindor dhe juglindor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim të ulët. Le të njihemi tani me motin për ditën e shtunë. Sipas meteoal, pjesa e parë e ditës pritet të jetë me alternime kthjellimesh dhe vranësirash të shpeshta, ku më të dukshme kthjellime do të jenë në vijën bregdetare. Vranësirat do të jenë më të fokusuara në zonat veriore dhe qendrore të Shqipërisë, duke rrezikuar shira të dobët dhe të përkohshëm. Parashikohet që orët e vona të pasdites të sillen shtim të vranësirave, duke gjeneruar rrëmbeshje shiu në të gjithë territorin e vendit, më të dukshme në zonat veriore dhe veri perëndimore. Temperaturat e ajrit do të pasojnë një rritje të lehtë në vlerat të mëngjesit, por mesdita do të sillë rënje të tyre. Duke luhatur vlerat ditore nga 15 gradë Celsius deri në 33 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatarisht me shpejtësi mbi 40 km/h nga drejtimi kryesisht jugor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim deri në 3 ballë. Por si do të jetë moti për nesër në kontinentin evropian? Sipas meteoalt, Europa veriore dhe ajo lindore mbeten në mbizotrimin e vranësirave të shumta dhe rreshjeve të dendura të shiut, si pasojë e zhvillimit të një qendre të fuqishme ciklonare mbi këto rajone. Europa qendrore si dhe ishujt britanik do të paraqiten me vranësira dhe rrëmbeshje shiu, duke krijuar probleme në zonat e Europës qendrore, kryesisht në Gjermaninë perëndimore. Po ashtu e njëjta situatë paqëndrueshme atmosferike do të vijojë në rajonin e Mesdheut, ku rrëmbeshjet e shiut mbeten prezente, ndërsa gatishulli iberik si dhe brigjet e detit të zi dhe detit e gjë do të jenë ndikimin e motit të kthjellë dhe temperaturave të larta. Nderuar shikues, kjo ishte edhe moti për ditën e sotme, bashkë do të jemi sërish nesër.